Kur e bi mrenda burr, i ndiva zonat krismat, thash na ranë. Pash Allahun mendova që na ranë ata koflerkat. Luft, luft burr! Kur e kom çel derën mirë ça me pa, këta dy kodoshat tu bo filma me alltia këto. Edhe menjëherë më ka shku mendja burr tash t'i mbys dyt. Qikoj nonën t'i mbys dyt, t'i shtin the zi, prej thesit zi, t'i shtin gepek, prej gepekit me t'i çu në mal me t'i gropos. E hongra, qëtu më dështoi plani. Në Prishtinë me kojt nonën s'gjen mal kërkun, krejt banesa burr. Më dështoi ky plan. Thash mu çu me dal me t'i vra ashiqare kështu, a din, me t'i kojt nonën dyve. A shkon njeri në burg për këta dy? M'ban në burg si për njeri! Kërka sot të ma qit matematika. Qa dur nale, se po më dëgon se më pra. Një njerëz, unë thjesht e menova me Junkin, me bo diçka special, edhe diçka të papame, okej, thash. Junkin, e menova si ide, mu qet flakt krejt, mu mu rru në zero, minus zero, menova thash edhe diçka krejt ma deep deep, mi gjujt në shole leshin me blloku kanalizimin edhe marrë zjarrfiksat e kanalizimit me zhblloku. Kur më tha kë, pe bojna një ide kështu edhe për TikTok, që se ka bo kërkosh, heq, kërkosh, kosh, heq, kur, njet, nuk e ka bo, e para ide më shkoj menja, mu vra me alltia.